ta zëmë që do të refuzojnë gazin Amerikanë. Dhe ne do të mbetimi vetëmi vend në Balkan dhe Evropë pa te. Unë shtroj një pyetje shumë thjeshtë. A kemi kurajo të kërkojmë pastaj për Amerikanëve që të na ndihmojnë për hyrjen në NATO, në Kombet e Bashkuara, në institucionet tjera ndërkombëtare? A do të kemi kurajo, a do të kemi drejt, a do të kemi forcë morale që të themi ju lutem na ndihmoni për hyrjen në NATO? Nuk hyn askush në NATO pa ndihmën e Amerikës. Nuk ka hyrë as që ka hyrë. Prandaj në këtë kuptim më duket debat i pa kuptim, i kot. Mjerisht nuk ka, ndonse janë bërë disa shpjegime, nuk ka ende shpjegime të mjaftueshme. E kam fjalën për ekspertizë. Dhe më rëndësishmja është ajo që thash pak më parë. Nuk është duke ardhur Amerika këtu për ta zavendësuar me gaz thëngjillin ton. Jo. Nëse ne prodhojmë mjaftueshëm, nuk blehet ai gaz, ai qëndron i pa blerë. E qartë, zotri Koci, me qenë se e përmendet NATO-n, shkojmë në temën e fundit, samiti NATO, i cili po bëhet sot, do të bëhet edhe nesër në Turqi. Presidenti amerikan Donald Trump është atje, madje sipas lajmeve ndërkombëtare që i shohim nga media ndërkombëtare, presidenti amerikan ja ka hequr sanksionet Turqisë për shkak që kishte blerë më parë raketa ruse. Pra ka zhvillime, mirë po, Ballkani Perëndimor nuk është fare pjesë e diskutimeve. Duket që nuk është në fokus, më shumë ka diskutime për lindjen e mesme, atë çfarë po ndodh atje.